për para jush, kryetarin e lidhjes rinore ambientaliste, Hergi Tabaku! Përshëndetje të gjithëve! I nderuar kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, Zoti Agron Duka! I nderuar ai nesër me akomiton, i nderuar e armja Shqipërisë, të rinë dhe të reja, sot ne jemi shumë. Nuk e kisha menduar më para as vetë se do ishim pjesë e juaja. E jo më të kisha besimin për të përfaqësuar. Partia Agrare Ambientaliste në pamjen të parë duket si nuk ka lidhje me rinin, por si duket ka shumë lidhje me ne dhe këtë ma tregon prezenca juaj. Ne të rinë dhe Shqipërisë duam shumë gjëra, kemi shumë ëndra, por gjithçka që rritet dhe zhvillohet me kalimin e kohës ka një bazë, ka një rënjë, dhe rënja është përkushtimi. Nuk dua të jem shembulli i të riu që thurve çlavde, por bashkë me ju, zotohem që të ju përfaqësoj të njësisht, kudo ndodhem si kryetari i lidhjes rinore ambientaliste. Rinia sot nuk është më si ajo e 25 viteve më parë. Ne sot kemi kauza të tjera, ne sot përballemi me demokraci të rreme, ne sot përballemi me një pushtet i leqar dinat. Ndaj, miqtë e mi, ne duhet të fitojmë luftën tonë, e kjo luftë është për më shumë të drejta, për më shumë pjesëmarrje, për më shumë jetesë të pastër të gjelbër, për më shumë institucione arsimore. Ne të gjithë bashkë të bashkuar, duhet të dimë të bindim qeverinë aktuale se ka ardhur koha të panojë dështimin. Ata nuk do munden kurrë të na përkëmbin. Pra, nuk ka familje shqiptare që nuk e ndjen katastrofën e arsimit. Nuk ka familje shqiptare që nuk e ndjen pasigurinë ushqimore. Ndotjen e ambientit, prerjen e pyjeve, ndotjen e lumenjeve, shkatrimin e luginave, mungesën e tregut. Të nderuar të pranishëm, miqtë e mi, tani synimi i LRA-sh është të dimë të jemi të bashkuar, të jemi më aktiv, të reagojmë dhe të kërkojmë më shumë për njëri tjetrin. Unë ju falenderoj shumë për punën dhe për përkushtimin tuaj, sepse ne jemi armja komiton dhe në mbështetjen e kryetarit të Partisë Agrare, Zotit Agron Duka dhe stafit të tij, ne do të ta fitojmë kauzën tonë, sepse ne jemi LRA-ja, sepse ne dimë të bashkojmë natyrë. Faleminderit.